komente të tjera? Vepra penale e vjedhjes e energjisë elektrike nuk do të amnistohet për askënd. Këtë fakt e bëri publik Ministri i Drejtësisë Nasip Naço në Komisionin e Ligjeve teksa diskutoi në lidhje me buxhetin e institucionit që ai drejton. Dëmi që shkaktohet buxhetit të shtetit nga vjedhja apo humbja në rrjet e energjisë elektrike është mbi 150 milion euro. Sigurisht që e deklaroi edhe një herë nga Ministri i Drejtësisë nuk do kërkohet dhe nuk do ketë amnisti për vjedhësit të energjisë elektrike. Mëtej Naço sqaroi se edhe pse ka një problem me mbi popullimin në paraburgime, ajo do të normalizohet shumë shpejt me hapjen e burgut të Beratit. Për deputeten e Partisë Socialiste Vasilika Hysi, mbi popullimin mbetet shqetësim teksa kërkojnë nga zoti Naço nëse është planifikuar apo jo në buxhet qendra e riedukimit për të mitur, e cila sipas saj do të ishte më mirë se sa të ndërtohej një burg. Them të drejtën, nuk ndihem mirë që në Shqipërinë vazhdojmë hapim burgje të reja, ndërkohë që mund të kishte një politikë tjetër penale, sidomos për trajtimin e të miturve, të cilët janë problem. Në lidhje me të miturit, unë besoj që gati mbi 30 milion euro të parashikojmë buxhetit të shtetit shkojnë vetëm për sistemin penitenciar. Po të ishte për kërkesat dhe nevojat që ka Ministria e Drejtësisë, do duheshin edhe 19 milion euro të tjera. Sigurisht që jemi të ndërgjeshëm që kaq kanë qenë mundësit për vitin 2015, nga gjendja që trashëguam nga vitit 2013 dhe 2014.